الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين والمصلحين والصلاة والسلام على خير من صلى وصام وطاف ببيت الحرام نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم تعالى فنندري براي الله تفالي ذنديم كركاي صلوات الله السلام من بكرية المطمير محمد صلى الله عليه وسلم درغاي مي فاميليا نتي تبكور شوكة تي تندروار ذن بجث بسوست اتي ديرن دي تنفونت هذا صد ملين الله دوت واجدوين مش بيقو ابن رياض الصالحين يمي دوك شبيقو كابيتول دوت شمريس dhe janë tri hadithet e fundit të mbetura në këtë kapitull që sot me lejnë Allahot do të flasëm rrëthyre. Hadithi i par është hadithi Abdullah ibn Mes'udit radiallahu anhu thët e në nëbije sallallahu aleyhi sallam kene i kul i dërgunë i Allahot Muhammedi sallallahu aleyhi sallam në thështë Allahume inni es'eluk el huda wa të tuka wa le afafa wa le ghina. O Zot, unë kërkoj devat shmëri, udhëzim, të më rrush nga lypja, të më mbrosh nga çdo gjë që unë nën vlerësan, dhe të më japësh pasuri që të mos kem nevojë prej njerëzve. Hadithin e transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tina. Rreth sahabijut Abdullah ibn Mesudit kemi folur më herët dhe vazhdojna me shpjegu me njëherë hadithin që këtë djetar e përmen këtë liber. E para gjë, prej udhëzimit për nga mbejrët sallallahu a.s. është në mësoj dinin e Zotit. Allahu azza wa jall e urdhënon për nga mbejrën Allahu duke thanë, ja e juhën nëbi ju belidh ma unë zile i lejk, fe ilem të falë fa ma belidh të risaletek. O ti për nga mbejrë, të gajon njerëzve ato që të ka zbrit Allahu ty, nëse nuk e bën, ti nuk e kequn ven mesajin ton. Andaj, këja jet e obligon për nga mbej nësasëm që për gjdo gjë që Allahu zbret, na të regaj. Dhe gjdo gjë që Allahu dhën gjelal e ka urdnu, e ka mësu për nga mbej nësasëm, në ka ardhë prej tina dhe në ka mësu ajneve se umet i ti. Prej gjonave ma të rëndësishme që duhet besimtari me mësu është edhe lutja ndaj Allahut Azza wa Jalla. Edhe lutja është adhurim, pejgamberi sasëm tëtë e dua hua la ibadë. Lutja është adhurim, andaj qysh duhet me mësu njeri namazin, qysh falet, qysh jepet zakate, qysh duhet me agjeru Ramazanin, qysh me shkun haqë, që ashtu duhet me mësu, edhe me u lutë. Se pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam ka qenë njëri që më së miri është lut dhe ka qenë njëri që krejt duat ju kanë përgjigj. Andaj edhe lutja dhe forma asaj është obligim për me pasu prej çdo besimtari. Dhe prej duave tina të shumta që i ka bu Allahut e ka lut o Zot, ma jep udhëzimin, ma jep devotshmërinë. Unë mjaftëm ato që kam së më bëhur para njerëzve dhe ma mundësot jem i pasun që të mos lypi për njerëzve. Andaj këdo njere është prej sunetit që gjdo besimtar me bo të pakte një hënditje që Allah dhul gjelal me i dhonë këto të mira. E por a gjë Allah dhul gjelal që në mësën këtë lutje është me lutë për udhëzim, o Zot në jepë udhëzimin. Dhe kjo është doa që së cili prej neve e bojna të pakten 17 herë në ditje. Qysh, duke thona jetën e Allahot, ihdina siratal mustaqim, na udhëzë në rrugën e drejtë. Pra, këta jetë të thujna në 17 rekate që në farzë, 2 sabah, 4 drejt, 4 e këndi, 3 e këshëm, 4 e atësi e kena obligim me thonë Fatihan dhe pjesë e surës Fatiha është edhe kjo ajet. Po ashtu, në zërë të ndëruar,
Allahu Azza wa Jalla na tregon se çka është udhëzimi. Është sirata alladhina an'amta alayhim. Është ajo rrugë që Zoti ju ka dhënë mirësinë ta atyne që i ka dashtë. Kush janë ata? Na tregon i vend tjetër Kur'an do ka thonë minen nebijin, was siddiqin, was shuhada, was salihin, wa hasuna ulaika rafiqa, pra i pejgamberve, të sinqertëve, shahidve, pun mirëzve, atyne që flasën dhe bojnë mirë, këta janë shambële i jonë për me unë ndjek në devotshmëri. Dhe mos na bëhë Zot nga ata të cilët je i hidhur me ta, e as prej atyne të cilët kanë deviju. Pejgamberi sa sërëm këtë pjesë të hadithit, e shpjegën duke thonë sa ata janë jehudit, të cilët e kanë ditë vërtetën dhe nuk e kanë pasu, ndërsot krishterët nuk e kanë ditë vërtetën dhe kanë shpikë në fe. Po ashtu djetarët e tefsirit, këtë pjesë të jetit e komentonë duke thonë se është për qëllim gjithë njerit që ka dije dhe nuk ka praktik i njënë jehudive dhe gjithë njerit që ka praktik pa dije i njënë të krishterve, qoftë edhe nëse i thëtë vetit muslimën apo edhe nëse është prej atyne që falit me neve. Një njerit që punën pa dije a i shpik në fej. Imam Bukhariu, librin e ti El-Ilm, Kitab El-Ilm, e këqun një kapitull, duke thonë, Bab El-Ilmu Qabl El-Amel, dhja para veprave. Pra është obligim nëherë me mësu, e pastaj me vepru. Po ashtu, na tregën edhe për rrezikun, Allahu Dhul Gjelal, e dhjes pa vepra, duke thonë, Ja ejuha alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun o ju që keni besu pse thoni ato që se veproni kebarat maqtan inda Allah shumë më madhe tek Allah an taqulu ma la taf'alun me thon ato që nuk e bani pra prej me kota të mëdha me thon njëri diçka mos më vepru andaj dija dhe vepra duhet me shku paralel. Ibn Qayyim thot, rruga drejt Allahut është i ngjan fluturimit një zogu, që pa dy kraht ai nuk mund më kon rahat në fluturimin e tina. Duhet me pas dijen njën në krah dhe vepër në krahun tjetër. Cilë krah mungon, rrugtimi do të jetë i shkurt dhe nuk do të jetë efektiv. Andaj kështu i ngjan rruga drejt Allahut dhe Xhelal dën dije dhe vejpër dhe kje quhet udhëzim. Duke pas parasysh kuptohet sinceritetin në gjithë gjë pasi që Allah Azza wa Jalla nuk i pranan asni vejpër nëse nuk është e sinqert dhe po ashtu nuk i pranan ato vejpër që kanë të bëjnë me adhurimet nëse nuk janë si pas sunetit për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për shembull nuk pranon me falë namazën e sabahut 4 rekate ose drekës 2 rekate e kështu me radhë, por e kem obligim me pasu sunetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Andaj kjo ka shkurtimisht rreth udhëzimit. Pra gjëja kryesore që robi duhet me kërku prej Allahut është udhëzimi. Ibn Taymiyyah rahimahullah thotë ku mendu për lutjet. Së cila lutje është më e mirë në Kur'an dhe në Sunet. Thëtë dhe më ka zotë këtë meditim me vite tëra, duke analizu çdo lutje që Allahu na mëson me mësu në Kur'an edhe na mëson i dërguni sallallahu alaihi wasallam në Sunet. Thëtë jëmë orë në përfundim se lutja më e mirë është ihdina sirata al-mustaqim. Na udhëzo në rrugën e drejtë. Pasi që kjo lutje, nëse pranohet, Allahu t'i jep mirësitë e krejt botës, të kësaj bote dhe mirësitë e botës tjetër. Andaj, sa më shumë me bu këtë lutje është mirë. Thot Ibn Qayyim rahimahullah, e kom po Ibn Taymiyyah që pasi e falte namazën e sabahut, e thënte këtë lutje deri 1000 herë. Ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim, vazhdimisht e përsëriste këtë dua
شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله. فأشتم الله عز وجل تطفى من اتبع الهدى فلا يضل ولا يشقى. أي نير شيء بحسن أضزيمن أي أسنك دبيان ذا أسنك دنوهت أشبرتنا من بوتن تيتر شقي أشت أي نير شيء بيان زيارة جهنمت سبس تفسير باروتون أنداي نير شيء بحسن أضزيمن في عمير سسم الله أضزان أي نير نكو منسي me bo devime o fjallën bidatën jetën e kësoj bote, me i pasu vepra të këqia dhe asën botën tjetër, nuk ka asë një gjasë me qenë prej atyne që Allah Azza wa Jalla e denan. Po ashtu Allah Azza wa Jalla shumë ajete në të regën se kushdo që bohët i devotshëm, Allahu i bën rrugëzidhje, wa me jetë të qillaha, i gjallahu makhreja. Kush i ka frikë Zotin është i devotshëm, Allahu i gjen zgjidhje atij njerit. Është për qëllim i gjen zgjidhje e udhëzën rrugën e drejtë. Ja mundëson çdo gjë që i bën dobi atij në këtë botë dhe në botën tjetër. I gjen zgjidhje me pasu rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. I gjen zgjidhje, thonë dietarët, me u largu prej çdo sene që e mashtron jetën e kësoj bote dhe mon me qenë përfundimi i ti në botën tjetër si përfundim i kesh Zotin arrojt për kësoj. Po ashtu në këtë lutje Allah Azza wa Jalla në mësën me kërku afaf. Afaf është një ndaj mirësie që nuk i nevoj me kërku prej kërkojt. Mos me ron njere poshtë. Për shaman shumë njerëz, Zotë në rojtë për kësoj gjendje, e qesin vetën e vetë një farë njëre shumë poshtë, duke kërku prej njerëzve, e kjo është afif, është njëre që ruhet prej lypjes ndaj njerëzve. Qëso djetarë thonë që Allah Azza wa Jalla hidhërohet mos me lypë prej tina, ndërso njëri hidhërohet me lypë prej tina. Për shumë nëse shkën i thunë njerit, a me ka shpare, a i vjen kesh qysht i pi lyp, plës shumë të madhe, nështë a i dhe hidhërohet pëse jetu i lyp, e pëse për në mështë të ndërso Allah dhe l'Gjelal, thëtë për nga mejre së sënëm, hidhërohet nëse robi nuk i lyp ati. Andaj, një hadith tjetër, për nga mejre sëmë thëtë, el gina, gina nefës. Njerë është i pasën, kur mjaftohet me ato që e ka. Është i pasën, kur mjaftohet me ato që e ka, dhe nuk lypë prej njerëzve. Nësë Zotin, më nga bo prej atyne që nuk lypëm prej njerëzve dhe asë nuk kërkojnë prej tyne. Po ashtu për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të regën e Busaidi al-Khudriu duke thonë, inë nasën min ehli l-ansar, disa njerës prej ansarve, erdhen të pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, edhe i kërkojshin gjana që ju në vetëshin. Krejt që ka i lëpen, tha pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, ju dhuraj. Deri sa u hargjun ato që i kishten posedim, e pastaj pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, tha, وما يكون عندي من خير فلن أدخر عنكم جدا خير جدا تمير شئكم ونا نوكيو لوبا يوضون كريت يوضوري بور ومن يستعفف يعفف الله كش نوك لوب الله نفر نور إياب ومن يستغني يغني الله عيش نوكل شون ويتن لوبيا الله بنت باسون ومن يصبر يصبر الله عيش دوران Allahu e bën prej durumtarve. E vëma otije min ahadin, ata në khajrën e mësa amin në sabrë, dhe nuk ju ka dhonë ndë një mirësi kërkujna ma shumë se ati që ju ka dhonë durimi, hadithën e transmiton Imam Bukhariu edhe Imam Muslimi. Andaj kjo hadith për amëson që njëre mos me lyp prej njerëzve, por nëse i dhurohet diçka pa lyp, alejohet me pranu, pa dyshim se po, pejgamberi sa sërme ka pranu dhuratën, qoftë e vogël, qoftë e madhe, dhe thët ato që ta jepi njerëzit pa e lyp,
ajo është një farmyre dhurat prej Zotit që dënë me ronë në dorë tane. Andaj, në ndalën na me lypë, pës në ndalën më në dhonë pa lypë, pasë që hedija është pranu, përvesë nëse është rëshfet, kjo përjashtohet, për shkakun nëse dikush është në pozitë lartë, dhe i qojnë dhurata për me marrë dikon punë, ose për me akrynë të një punë, ilegale në gjajshme, nuk lejohet me marë, ndërsa kur nuk kanë dhe një interes të caktun, përveç se ndonjë lidhje farefisnore e kështu me radhë, atëherë lejohet dhe nuk ka të keqe, dhe nëse e refuzon njëri dhuratën, e refuzon udhëzimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, andaj duhet me pas kujdes. Pra gjithmonë feja jonë është në mesa lëshumjes, në farë mënyre të lypjes ndaj njerëzve dhe në mes asojnë mos pranimit për njerëzve, pra me kujdes, Allah Azza wa Jalla në mësën që nëse nuk lyp, dhe vjen si dhurat me pranu dhuratën. Gjoja tjetër që kë hadith në mësën është el ghina, më mulut për pasuri. Said ibn Musayyib, rahimahullah, thashte një njëri që se lutë Allahun për pasuri nuk ka dobin ta, pasi që pasunia talet sën adhurimin e Zotit. Po ashtu pasunia t'jep sigurin tokë, nuk të bën frigun prej asuina. Po ashtu thashte pasuria të bën njëri me ndikim, nuk ndikosh prej asuajt, dhe po ashtu thashte se pasuria i staghni anil khalq ta mundësën mos me pas nevoja prej njerëzve, pra me i kry krejt nevojat e tua, në adhurim dhe Allahot Azza wa Jall, pa pas nevoj me i kërku, kërkujt kërgjë. Andaj, si pas këti e thejre, prej këti tabiini, në mësën se, si pas këti e thejre, në mësën se, njeri i pasën, është shumë ma letë ka adhurimin e Allahot Dhul Gjelan tokë. Për këtë arsye, sahabët radiallahu anhum, si që transmiton imam Ibn Abi Shejbën Musanefin e ti, thëshin nuk jo vend të more që me lypë prej Allahot Dhul Gjelan edhe lidhësat e këpudzve. Pro edhe ato gjonët vogla kërkanin prej Zotit vetë. Andaj shpesher, disa njerës duke mës e kuptu raportin që duhet me postërobi me Allahun Dhul Gjelal, menojnë se me i lypë Allahut pasuni i bojnë gjuna. Kjo është gabim. Kjo është shumë gabim. Njerë që menojnë që nëse i lypë Allahut pasuni hinë gjuna, është prej gabimeve të sufive që kanë rongë këto gabime. Lejohet me i kërku, po duke lutë Allahun që më jam mundësu me shpenzu, ato ku është Allahut Dhul Gjelal i knaqën, dhe që është në mësën për nga mbejrës oslim, që dënjon me mojtë në dorë dhe mësë me futë në zemër. Edhe nëse shkon, edhe nëse vjen, Imam Ahmedi thotë, robi nuk gëzohet e asë nuk hidrohet. Nuk gëzohet kër i shkon, nuk kër i vjen dënjoja, e asë nuk hidrohet kër i shkon. Që kjo është, thotë, një aspekt që duhet me pasë besimtari, karshi jetës kësoj bote, e që quhet zuhd. Asketizëm, pra, është mos me pas hidrim kur të hu pasunia, e asë mos më gëzu kur të vjen, dhe pashtë të thajke, zëhdi asketizme është që pasunin me përdor në dobi të akiretit. Dhe Ibn Qayyim, rahimallah, e sërën këto ma shumë detajen, një ibnën e ti me dheri gjithsalikin, kur fletë për shkallët e zahidve, dhe thëtë se, kjo i bjen që pasuria ju t'jo është aja e cilja e jepë dhe ju aja që e mbonë. Pasë për atë që e mbonë, kam të lëgaritë Allahu Dhul Gjelal. E ke dhe në zekatën, qyshë ke ndohë, e kështë të mëra. Ndërsa për atë që e jepë, kim është përbly dhe nuk ka lëgari. Është fjole që e jepë për hirë të Allahot dhe e jepë ku dënë Allahu Dhul Gjelal. Andaj, kjo është prej udhëzimit. Shumë sahabi, prej tynë Abdurrahman ibn Aufi, thët është lutë për mu për nga mbejrë, sësëm që më mdonë Zoti Bereshet, më mdonë pasuni, sot që mu ka dokë se në gjdo gurë që pe kapi, nër të po gjoj ka një diamant, që është shumë kumë pasë Bereshet. Andaj kërkuhet që së cili prej neve,
Allahut me i kërku me bu të pasën që mos me pas nevoj për njerëz dhe të varfën për Allahun Dhul Gjelal e mos me unështru aj kurse se ndaj rëvë pasë që robria ndaj njerëzve një farë mënyre është një lej shirkuj i fshet që automatikisht ty të shtin me unështru edhe në gjona që Allahu i urejnë për shumë në njeri i varfën i cili punën një punë që Allahu e ka ndalu do të me vepru punë që nuk është Zoti i tij i kënaqur dhe nuk është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kënaqur me të ditën e gjykimit andaj sikur të kish pas pasuni më një herë ish largu prej saj kërkohet me i marrë shkaqet e prej shkaqeve që njeri më bosh i pasur është me lut Allahun Dhul Gjelal vazhdimisht për çdo sen që ai ka nevojë. Hadithi i dytë është hadithi prej Adi ibn Hatim al-Ta'it radiyallahu anhu i cili thot kam dëgju për një mërë sallallahu alaihi wasallam duke thonë men halef ala yamin thumma ra'a atqa Allah minha kush do prej juve që betohen në një betim të caktuar pastaj e vren se devotshmëria e kërkuar është në diçka tjetër jo në ato që është betu feljeti taqwa le të merr ato që është devotshmëria në ta. Këtë hadith e transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tina. Është fjala që disa njerëz bojnë beqë nëse për shembull Allahu më jep pore, këto pore ku më qenë në çetvan. Dhe Allahu jep pore, po e vrenë që me investu në qatë aspekt caktun, ose me i dhonë qatë, do bia shumë ma pak se so me i dhonë, për shumë një vend tjetër, që është shumë ma shumë do bia në dunjo edhe në akiret. Andaj, a bën me lonë betimin e vetë, që është betu, për mi qu porët qatë, me i qu një vend tjetër që është ma shë ofër dhe vëtë shmërisë, bën dhe nuk o të keshë. Për fikhën e këti hadithi, djetarë ndohën në tri medhebe, se a lejohet njëri me lonë betimin apo jo. Disa prej ty në thunë se lejohet me lonë betimin, sepse hadith është shumë i qartë dhe po thëtë ku është dhe vëtëshmëria, atër ato shkon edhe betimi, po ako nevoj pastaj me bu kazo për qatë betim, disa thonë që nuk ka nevoj për kazo, e disa thonë ka nevoj për 3 ditë kazo, mendimi më i afërt është se ku është devotshmëria, ato dohet njëri me qu betimin e vetë, dhe nuk ka inshallah nevoj me bo kazo për qatë betim, pasë që ka menu se është hajrën ta, dhe nuk e ka bo për ndo një qëllim tjetër. Por në sensë, këtu loj betime nuk lejohen, pasi që është një farloj kushti ndaj Allahu Dhul Gjelal dhe mos edukot ndaj tina. Një farë mënyre djetartë e ndalojnë. Thonë, le jetën tone me të që Allahu ku është ku dënë Zotë me të përdorë. Andaj shumë prej ulemave në kanë mësu me thonë, o Zotë, përdorëm ku është mas hojri në qatë qështje dhe jo me u betu apo me qitë kushte që unë bëj kështu apo ashtu. Sepse na jena robë dhe robit nuk i lejohet që një farënyre me mësu Zotin e vetë që me vepru me ta. Andajnë, kjo është jo edukat, hadithi për të regën që nëse njeri e bën këtë gabim që do të me bu, ose disa thonë që nëse Allahum jep fëmi, ose nëse Allahum shëran, ose nëse Allahum unë bënë kështu ku me bu këtë vej për, edhe kja nuk lejohet, se është ku ishtë zimë dhe Allahat, dhe s'ko drejtë robi, si na që nuk ka një fanënyre, asë një, në gjë me u kërënu para Zotët vetë, me thonë Allahat që nëse më bënë kështu, unë bëjë kështu. Jo, na jena tërnu në sensë me ju nështru Allahot Azogjen dhe mos me kushtzu pasi që robi nuk ka nevoj me kushtzu Zotin e vetë. Po ashtë të disa fjallë për Hatim al-Ta'in, radiallahu anhu, pasi që nuk kina folë për ta, kë është prej sahabive që ka pranu islamin vitin e 7 hijri, pasi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është këthy prej Khajberit, kënjere është ardhë dhe e ka pranu islamin. Fillimisht ka qenë krishter, para se me pranu islamin, dhe ka qenë njeri i par i fisit taj.
është fes pej fisëve të njohur arabe, ka qenë mbreti ati fisi ky person. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka respektu shumë, sahar që është ardhë Hatim e Tai, thëtë ma më kalëshu venë, i ka thonë dikoj, lëshoja venën, letë ullet ofër, më ka bësesh, më sjellë shumë mirë, thëtë sot që sjellje ti më ka bo me dasht islamin, pra me sjellje, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma ka ble zemrën për më hinë këtë fej. Po ashtu Hatim al-Tai radiallahu anhu ka qenë prej njerëzve të afërt të Ebu Bekrit e pastaj edhe të Omerit dhe është mundu që kam pas nevoj me ju nejtë gati pasi që ka qenë njerë i pasën dhe ka pas pushtet. Betejat që ka marë pjesë me Ebu Bekrin e Omerin ka qenë në Kadisije, po ashtu në shlirimin e Shamit dhe ka jetu gjatë dhejnë në vitin 66 Hijri, sa që thuhet se ka jetu mbi 120 vjet. Ka jetu kë sahabi shumë gjatë, është prej sahabive që mas shumë të ka jetu. Po ashtu Hatim e Tai radiallahu anhu, thëtë e këmë dëgju Omerin radiallahu anhu duke e lavdu Ebu Bekrin. Shumë herë duke thonë që Ebu Bekri ka hynë islam kur tjertë kanë bu kofër, Ebu Bekri i kanë dimu për nga merë, sësëm kur tjertë e kanë përbuz, Ebu Bekri ka ullëtu me të kur tjertë ju në largu prej tina, e kështu më rrathë, thëtë kjo më ka bo që gjdo urdën që Ebu Bekri e ka dhonë, me u mundu i pari unë me kry, e pas të jetët edhe Omeri, dhe këmë qenë ofër ty në, sa këmë pas jetë. Kjo sahabi ka vdek në Sham, pasi që edhe jetë e ti u konë në shumicën e kohës në Sham, është për qëllim në Damaskën e sëtëm, kur thuhet Sham të librat e djetarëve të vjetër, është për qëllim Damasku i sëtëm, edhe pse Shami përfshinë disa pjesë, Palestinën, Jordaninë e sëtëmën, një pjesë të Libanit, një pjesë të Irakut, edhe Lubnanit, krejtë kjo hapsirë, quhet Sham. Hadithe, prej dobive tjera të këti hadithe, është që pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam në mëson se feja është letësim. Nëse gjën njëri në vështërsi një aspekt caktun, Allahu dhul gjelal kalon letësim. Allahu thot, juridu Allahu bikum ul jusr, wala juridu bikum ul usr, Allahu prej juve dënë letësi, dhe nuk dënë Allahu juve me ju ngarku. Po ashtu Allahu Azza wa Jalla thot, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allahu nuk obligon askon për te mundësisë së tij. Aisha radiallahu anha thot, e kam dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thonë që nuk ka çështje që është halal vese e zgjidhi ato më të lehtën prej tyre. Pra nëse janë dy gjona halal, një pak më aron, tjetra është më lehtë, pejgamberi sasem e zgjidhte më të lehtën prej tyre. Hadithën e transmeton Bukhariu dhe Muslimi në sahihat e tyre. Andaj edhe në këtë rast po na mëson që kudo që është lehtësimi, njeri më mujtë me marë letësin që Allahu dhul gjelal e ja ka leju. Po ashtu prej dobive të këti hadithi është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na mëson që njeri me mendu në çdo çështje ku i bjen më mirë. Për shembull, fillon një adhurim të caktuar, për shembull adhurimin e agjerimit gjatë dimnit dhe namazet natës. Të portun janë gëzu shumë kur ardhë stina e dimnit për shkak se kanë thonë po vjen një farë mënyre dita e shkurt që mujna me agjeru dhe nata e gjatë që mujna më falë. Po dikush prej njerëzve ka problem me agjerim. Nëse agjerën s'mon me ledzu Kuranës, s'mon me mësu. Cilla ma mirë, agjerimi vullnetar apo ledzimi që është farzë? Ja, pa dyshim se aja që është obligative, është ma mirë. Andaj në kësi raste, nëse gjënë vetën që lodhët ma gjërim, mos të mënën vetën, po të mërë një adhonim tjetër. Prej fikhut sahave, kuptime më tine më ka qenë se se cili prej tynë ka morë një aspekt fejës. Për shambull, Abdullah ibn Amr ibn As e ka morë qështën e agjerimit, ditën,
ka agjeru një ditë për një ditë ja, ledzimit Kuranit gjithë të tri ditë dhe namazit natës, sot ka pas jetë, këtu si kalon asniherë. Po e gjojnë që kështu s'ka qenë Ebu Bekri. Ebu Bekri radiallahu anhu, ka qenë prej atyre që e ka falë vetrin para se me flajtë, në fillim të natës. Cili është maj mirë? Asë që krahasohet Abdullah ibn Amr ibn As, e asë baba i ti me Ebu Bekrin. Edhe jo veç atë dhe, po merit atë nëse kejtë humetin janë në nënë përshën, dhe onën tjetër Ebu Bekri, ma me vlerë është Ebu Bekri. Andaj se cili është mundu me gjithë një kandë, kuj ka gjithë prej adhurimit, të agjerimit ose në mazët natës. Sahabi tjerë kam pas që prej ty në Umejrë, rëndiallahu anhu, thëtë, ju mundu me lutë Zotin më mbeshu në thirin të mirë dhe ndalim nga e keqë. Kjo ka qenë rruga që ka tentu me të me hynë gjenet. Ebu Bekri thuhet për të, nuk është shqu shumë me adhurime, po është shqu me pastrim të zemrës, me butësi, ja u ka dosh njerët dhe të mirën. Ose i personi që u hitrihen në gjami, dhe për nga merës ose më ka thonë, filoni është në gjenet. Pastaj të nesërit u fu në gjami, ka thonë që kënjerë në gjenet, edhe të nesërit ka thonë që kënjerë në gjenet. Abdullah ibn Amr ibn As, të thëtë, jëmë shkuj, këmë thonë, jëmë hidhru me babën temë, dhe më ka largu prej shpisë, a bënë me nejtë tri ditë të tje, thëtë më ka pranu në shpetina. Kur shkova me këqyrë se pëse po bënë këa, pëse kjo është në gjenet, tha heke kohë e namazit, dilte e falte namazin, gjami edhe këthejhej. Asë nuk ishte që agjerante, asë nuk ishte shumë, asë nuk ishte që falte shumë na file, asë që le dëndë të kuran shumë. Dhe u habita me të i thash, nuk jëmë hidhru me babën, po e mordë me të këshyrë tri ditë që ka po bëmë prej adhurimeve, që me mujtë une që ato adhurime me i praktiku. Thëtë po nuk të poshë që agjerën shumë, asë që falë shumë, asë që le dëndë kuran shumë, qëka është sekreti ju që ti e në gjenet, kësë sahabi përgjigjet duke i thonë, vëllohi nuk di diçka që bëj, përve se kur të bi me plejtë, thëmë, o Allah, fali krejt njerëzit që më kam bo keqë. Pra me që do, kënjere e ka arrit faljen e Allahot dhul gjelal. Andaj njerëm duhet me gjithë cila është udha ma e afert e tina, ma e leta për me njekë në gjenet. Ju krejt hinë prej derës të rajan të agjerimit, asë krejt nuk hinë prej namazë, diso prej sadakës, diso hinë prej luftës në rrugën Allah, diso tjetë prej bujarisht ma dhe kështu më rrët, pra është prej kuptimit këti haditi që njerën me gjithë se ku e gjenë vetën për adhurim dhe Allahot dhul gjelal. Prej haditëve të fundit për sëtë është haditi prej Ebu Umame, Sudej ibn Ajlan el-Bahirijut, radiallahu anhu, i cilë e thëtë, kam dëgju për nga mërë sësënë në hytë bën lam të mirë, se duke thonë, ittëkullah, wasallu khamsekum, këni frikë Allahun, dhe falni pes vaktit, wasumu shëhrekum, agjerani Ramazanin, wa eddu zakatekum, jepne zakatin, wa atju umëraekum, dhe në nështërën ju kryetarëve, prejzve të juve, të dëkullu në gjenë, rabbekum, se kështu hinin gjenet të zotit të ju. Kjo është prej sahabive që e ka pranu islamin në vitin e 30 jetës dhe vetë, pra e ka pas 30 vjetë, dhe është prej sahabive që e ka pranu islamin shumë vënë vitin e 8 hijri, pak para shlirimit të Mekës, ka transmitu prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam disa hadithe, ka qenë prej atyre që ka marrë pjesë në luftën me Ebu Bekrin, Omerin, Uthmanin, pashtu edhe me Aliun radiallahu anhu, thotë se është plagos në luftën e Sifinit, kur është zhvillu mes Aliut dhe Muawijut, ka qenë prej pasuzve të Aliut radiallahu anhu, transmiton prej pejgamberit sasem në afër se 63 hadithe, si pas musnedit i Muhammedit, ka vdek në vitin 86 hijri. Dhe ka jetu afërsisht 100 vjetë, është prej sahabive të fundit që ka vdek në Shamë. Kjo hadith vëllëzër të ndëruar, për në mësën për diso gjona shumë të rëndësishme. E para për tynëm është
دوة شمرية پیغمبر صلی الله علیه وسلم پاتت اتقوا الله کنی فریک زاتن dhe kena spjegu shumë ajete për këtë qështje. Një gjë përdu me përmen, një definicion të Ajz ibn Abdus Salam që ka thonë dhe vëtëshmëri është kryerja e obligime, largimi prej ndanesave dhe është amaneti i Allahot që kërkon prej njerëzve të qofshin të port, qofshin të fundit, por këtë njerëzve këtë amanet Allahu Dhul Gjelal e kërkon. Qëka është dhe vëtëshmëria? Pra për në shpjegan hadithi praktikisht, në falje namazet, Allah Azogel thët, falje namazin, inë në salatet të në hanin, fahshaj e në munker, së namazet largën për të këshia dhe të rritunme, pra të bën dhe vëthshëm. A gjërani Ramazanën, lëhalle kum të të kun, së kështu bëni dhe vëthshëm. E jep në zekatin, së kështu pastrohëni, qëd e flehëmen zekaha, është pastru, aj që jep, zekatën. Andaj krejt adhurimet që Allah Dhul Gjelal i ka dërgu e kanë qëtë qëllë mëna bëtë dhe vashëm. Po ashtu për jam merës, ose më thëtë haqë i pranun, është ka jomë në mulli dhe të umëk si kërësa ditë që të ka lindë e nauna jote, së cilin adhurim që e marën e ka qëtë esencë. Andaj një njerë që pretendan dhe vashëmëri pa namaz, pa zekat, pa agjerim, pa haqë është si kurse një njëri që pretendën se është milioner pas një pare. Për këtë disa djetarë flasën për rëndësinë e namazë duke dhonë se ajë që se fojë namazën nuk o hiqë besimtarë. Edhe disa tjerë thujnë edhe zekatin, pasë që Allah Azogel zekatin e përmenë kuran 36 herë. 23 herë e përmenë së bashku me namazën, duke thonë aqimu, salah, wa atu, zeka, falë në namazën dhe jepë në zekatën. Për këtë dy adhurime, Zotë Dhul Gjelal fletë gjatë në Koran. Për shkak se namazë është kërkesë për të dhe zekati është për njerës. Andaj, thëtë Allah, këllë minë emalihim, të tahhiruhum, të zekihim, merë prej pasunisë të jënëfë, se kështu i pastron ata dhe i bën të mirë. Së të njëri që e lënë zekatin qëllëmisht, është sikur se me lënë namazin. Ebu Bekri radiallahu anhu thëdhë, Wallahi la uferriku men të rëke zeka, mi men të rëke sala. Pasha Zotis, ku mi daluat atë cilët e lënë zekatin, qysh prej atyre që e lënë namazin. Andaj për së cilën obligim, Zotë Dhul Gjelal ka kërku prej neve, të jemi shumë, të kujdeth shumë në kryerjen e tinë. Pashtu kë hadith në mësën për rëndësine madhe që ko edhe agjerimi, edhe haqë, pasë që pejgamberi sallallahu aleyhi sallam është pyet prej një njerët i cili ka thonë, oj dërgun një zotit, qka në ka urnu Allah, thëtë Allah në ka urnu faljen e peskovet namazit, thëtë a kom diqka tjetër obligim përveç kësoj, thëtë La illa një joveç nëse dan, thët prej zekatit, thët në ka urnu me dhon, 2.5%, thët akum dhe qka ma shumë se ka shtë, thët joveç nëse dan, thët prej agjerimit, thët në ka urnu me agjeru Ramazanin, e kështë më radhë haqë njëherë në vetë, njëherë në jetë, thët kë njëre, vëllohi la e zidu, vëllohi la e nkus, pasha Allahun, asë nuk me shtu, asë nuk me paku. Pro ka shku me falin, asë nuk u me shtu, asë në rekatë sënet me falin, asë nuk u me shtu sadak në file me dhonë, asë nuk u me shtu dit me agjeru në file, asë nuk u me shku kur nëmre, provesh në haqë, krejt që të thëtë, ku mi bo tjetër nuk baj. Thëtë për nga mërë, së sëllëm, e fleha in sadak, kë ka shpëtu nëse ka thonë dë vërtetën. Andaj veç kryrja e forëzëve, njërën e pështën prej zjarët gjahnemit, nuk për në nëzitë këtu me ilonë në filet, por për në nëzitë që me u kujdes për farëzë, e kush dënë ma shumë, leti jepë në filet, për jam mërës e së më thëtë, le ma të kërreve abdun, nuk afrohet të robi, të këllohë me diqka më të modhe, sësa me farëzë. Pas të i thëtë laje zelë, e të kërre bashdën të afru të këllohë me në filin dhe risa Allahu e dënë. Dhe kërë e dënë Allahu Dhul Gjelal, thërë Gjibrinë dhe i thëtë unë e du filonën. E kështu më radhë, hadithi i gjatë
që e përmene Imam Ahmedin Mosnen me disa shtojca prej haditave që janë të njohura. Andaj krejt këto që i tham, na dërgojnë për devat shmëri, nësë Zotin me qenë prej atyne që janë devat shmëri. Po ashtu haditin amësën se dohet njëri me ju nënështru atyne që janë udhëhesa. Nuk lejohet me dalë kundra pushtetarëve, nëse janë pushtetarë për atyre që besojnë Allahën dhe ditën e gjykimit, urnojnë për të mirë dhe ndalojnë nga keqja, kushdo që delë për atyre, ky person quhet Khavarij, apo është për grupeve devijune, si që kanë dalë kundra Aliut radiallahu anhu, ose kundra Uthmanit radiallahu anhu, dhe në kohën tonë, nuk lejohet njëre, Allah në arrujt, me dalë dhe me bu fitnë, me thirën vrasje, me thirën përqarje të metit, edhe është obligim me i dëgju djetartë, pasë nuk ka khilafet që shka pas në atë ko, por këto ullul emri minkum, thonë o jem për qëllim edhe djetartë. Andaj kur djetartë thrasin qëtësi, kushdo që delë ndaj tyne, delë ndaj, si kur që me dalë ndaj pushtetarve e merë, gjykimin. Për këtë arsye, nuk është devotshmëri njëri me punu me emocion, por është devotshmëri me punu me larpamësi. Shumë prej neve në soza të caktune, jena emocional dhe jo të arsyshëm. Dërso djetartë, jena ta që janë gjithmonë të arsyshëm, sepse për jam mërë, sësrem për ta thëtë, el ulema, vërë të të lëmbia, djetartë janë të rashimtarët e për jam mërëve, pejgambert nuk trashigojnë pare, ore e as argjend, ata trashigojnë dije, kushdo që merë prej tyne ka marë prej dijes, kushdo që del prej djetarve, një farnyre del, kundra trashigimtarve të pejgamberve të Allahu Dhul Gjelal, qoftë në aspektin e fjalve, i kundështon ata, qoftë në aspektin e veprat. Allahu Azza wa Jall në disa ajete në thëtë, ja ju helledhina aminu, ati Allahe, wa ati Rasule, wa uli l'emri minkum, o ju që këni besu, në nështërënjë Allahot, dhe në nështërënjë pejgamberit, sasënëm, dhe pasënim, ata që janë djetartë e ju, ose që janë udhëhesit e ju, pra me ju, kushdo që delë për tyna, thëtë Ibn Abbas, radiallahu anhu, është sikur se me dalë kundra gjykimit Zotit, dhe kundra sunetit për nga mërët, sallallahu aleyhi wa sallam, dhe e fundit fjala që për nga mërët, sëse me përmen këtë hadith, është kushdo që i bën këtu, a njëri e ka shpërblim gjenetin, Allah Azza wa Jall, thëtë, inë Allah shtara min el mu'minina enfusahum, Allahu i blejti, prej besimtarëve shpirtat e tyne, be enne lehum el gjenne, dhe këtë bleri e bune, duke i shpagu me gjenet. Ju khatilun e fisa bililahi, fe jaktulun e ve juktelun, ata leftojnë në rrugën Allahot, vrahen dhe vrasin në rrugën e Zotit, po ashtë Allah Azzawajal, të tja ju heledhina aminu, hel edullukum ala tijara, të njikum min athabin elim, o ju që këni besu, atë ju të regoj për një tregti që ju pështën juve prej dënimit dhemshëm, të uminu në billahi vë rasoni vë të gjahidu në fisa bililahi, bi emmu alikum vë emfusikum dhalikum, khajru lekum in këntum të alimun, me besu Allahun dhul gjelal, dhe me besu për nga mejën sësëm, me u përpjek, me nëftu në rrugën e Zotit, me pasunin e juve, dhe me e jetën e juve, kushtë që e bën këta, është mirë për të nëse jene prej atyune që e dene, e kështu Allah thëtë, ja gëfer lëkum dhunu bëkum, o ju dëkhilkum gjenatin të gjërimin të ahtihel enhar, Allahu ja falë gjenahet dhe ju bën prej banorve të gjenetit që nën këmbët e juve rrjedhin lumejt. Po ashtu thëtë për nga mire sësëm, kullu umetin ju dëkhilu në gjenë illa men eba, krejt umet jam hinë gjenet, veç ata që nuk dojnë, s'kan me hinë gjenet, thonë, wa men e baja, Rasulullah, kush nuk dënë me hinë gjenet, e dërgunis, i Zotit thotë, men e atani, dekhal e gjenet, wa men e asani, fekad e ba, ata njerës që unë pasojnë mu, kanë me hinë gjenet, ata njerës që jakëthin, udzimit e më shpinën, ata nuk dojnë gjenet, e lusëm prej Allahën, lusëm Allahën dhe gjenet me emrat të ti të bukur, të në bëj prej atyne që e dojnë gjenetin, e dojnë Allahën dhe gjenet, ju në shtromë Allahot, kushdo që thët e du Allahun dhe së nganë Allahun, kjo pretendimi ti është gënjeshtër,
پس ان شاء الله تقول ان كنتم تحبون الله ثون نسدن الله فاتبعوني يحبكم الله پس ان پیغمبر صلی الله علیه و آله سکته دن الله و یافون جنوهات یوا dhe kushdo që mendon që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka dhon hakun kësaj feje është prej jo besimtarve kushdo që mendon se me pasu dikën tjetër me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me marë si pejgamber ose me marë mësimet e ti dhe me ilon mësimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe kënjëri nuk është prej besimtarve nësë Allahun më naruajt Mëna bua prej aty në shqime, në dëgjo shumë dhe Allahot, dhe vatë shumë njëtë në kësoj bote, dhe të na gradaj Allahu me gjenetet e tina, na ditë që nuk o dobi as pasunia, as fëmija, vese ku shishkon Allahot me zamët pasra, dhe në njëmën tjetër Allahu ju rujt, e pastaj vazhdojnë inshallah me el-jekin, o të vakull, me bindjen Allahon dhe me shtetjen ta, me kash e përfëndaj e kudu kauni hadha, أستغفر الله لي ولكم